Kueni Show, Kosova Gaming TV, unë jam Shuki, sot për zgjedhim që ka vëdojnë a më bë polic a teror. Që ka më bë shumë thë një polic a teror. Need for Speed, jo është pytja, ja. Nështë e një këshyr episode në kalur. Që se nuk e kini këshyr, më sanoni me këshyr nga një atje. Po i pak me terora. Por se ti kushër më shkrujti në Steam e kini po edhe vetë. Pak e shojta më veti, po se di ku shukon. Rrlllllllllll origin. Qfar origini ma s'kina pare me ble? Opa, sorry. I believe I can drive, I believe I can drive. Pateti kjerit. Vrrr, vrrr. Mësme po. Numrat më s'pja po. Ok. Chapter 1. Huh, it's so jumi po mëzaj. Every man has his limit, and the only way to find it is to go past it. Racing is about challenge. A paska të continue me apo? Race, pustrit, traver, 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 shka me lujtë. Ok, po shkojna pak race, race. A, dhe ta përvojnë pak, ta shtitë vërë spritin. Pak që tu e kan li. Pip, pip, pip. Sko qajnë dhe. Pak tu e kan brish lojnë. Se nuk e ki përshamë në free mobë, po dush kështut me pag e ap, me pag e domen. Morë dhe isa të sa e gjelish garen. A, dhe nisja, ma. Ma, dhe s'ka skipe, a. Sa, 12:02. Okej, me njerë për i start race. Wow, që fort. Përdoj, ata shku me më prish mua, unë i mika. Qysh më tush me tik unë e kështut me dalavere, a? Okej, se di mopën për më ik. A, dhe ti hiki pak. Dhe isa nga lupaj, po. A, më ka pa. Ska fuqi kjo kjerit të nëllët. O, po mui me prish une këtë policina? Po more. Po mui shune me prish këtë policin. A, sekundit që mujnë me prish. Aha, i ka une, kjo haram bo që mishe. Tabelat e kirit së mishe. Rrrr. 70 radara në t'i lajmërojnë. Shuki ka shku. E ka bom, pu që ki. Ikve bac. A shpejt. Aaaa, qava kjeri, ne. Mjerë ma shpejt.
Et combien que politique ça? Tu as lu piqueté par gore à madame. Oh pa, kjeri ne pas ka qpej. Vuh, qëtu të sërin groje une. Ska shansë une kështu. Shka e mulle une kështu. Shka e kryt. A shkove pak te poshta? Qyve shka mona? Kush jo këta dojta? Ate mome, ate bac ti mu po të shumë mjo. Me nga 2 veta e nja. Shumë lërë kum shku, e lajmë ka kalu, Allah li koft. Al 2 kilometra kemi. A e pa të shaku mo? Mama ma se nalë, ma se nalë, ma se nalë. Ma shpeta gazë se... Ma thot, you are arrested. Kjo haveri o të mikë. Ja se në mri. S'kom turbo. Që du me majtë kryta dhe me vëzit. Ja e të preke kështit se pak zemër. Ja me kalu. Qëta du t'me shkatru që t'gara? Ta kjera du t'me prish me sa vedi. Edhe kjera jemi nga një stim me qit. O zot, o zot. Mos u qim ka shkatruaj? Jo. Shumë nga bimë një, a? Ti këtë e shu që Po do këtë une e vrava ma shumë kjeri sa ta. Aaaa, bastet. Po pa nga nga mstaj. Gabim. Shkjo është gabim i mal. Ku gjës ku mbo? Zara. Ez meg kell lenni gar. Ne na koga po?
Shumë i do pëtje ma. Po për herë dytë pak e kom lujtë herën e parë para 2 vjetë kur ka dhe loja. Edhe ku fshi. Për shkak pëse ku fshi se dija zvet. S'ku po zvet. Ven jo. Po se m'ka pëlqy s'di shka se m'ka pëlqy. E lash, e e ka krejt. E kom bo uninstall lojës. Që kjo ke kërcimi vitit. Që e ku bloku? Se kom në 2-0. Yeah, diga. Ikme atje. Edhe 2 km i kom. Mare gazin. Okej, okej, kapja kthej se super. Qëtu ku mujt me hi pasina, budal. Ja, s'kemi shatësa. Shkik me bac. 24 sekonda, 1 km se ne boj. Po shije ta së finishi. A dhe turbo. Turbo. Finish. Finish i ku o kamera. Qe ku da. A mira. Okej. Po të toj mi hik dojme po shumë zore kina. Kujeni dojt. U ka fluk ky. A po. Bra. Hina aty. Skor jam. Okej, continue. DMX in the mix. Shuki Baba Stars. Për i nati një një tjetërit. Opa, ra mikrofoni. Kemi këtu bronze që tu kemi. Espace from the cops. A më polici ta shku më mora.
kjeri dush du të me prishu në paqare se mos të që du të për qatë kobi më lenu në qatë parët. Ja, kurse një mërë e qaq pare për qaq ku. Po daja ka bet. Ta po folim pak për Need for Speed. Need for Speed e parë që tash e kam lëtur në underground nishi që tu që s'ku se kom pas të shpia, kom pas këtu me në internet. Jo me një, po të shok janë. Tera më fizija kom pas Need for Speedin e kom lëtur underground nishi e kina qitë fundin. Ja kom qitë fundin, underground 2 shit. Ja kom qitë fundin, mas te underground 2 shit. Ja kom lyt me shokin te Mametin. Ajo kon marakli shumë, boj shqip kera sport. Mas te Need for Speedit 3 tu kon mos vante që kom lyt Carbon. Mas Carbonit Hot Pursuit Street. Ta shmaran s'po kutohet underground dyshi underground mos fante dyshi ama një rejs ta marrë që e qësa ta marrë underground dyshin e kom lyt shumë e kina lyt underground dyshin shumë e du të me dali pare këto a smujta pa ngull këto a bra. Bra. Edhe mas shumë ti qi qi e majnë men jonë men për qi kujtoa të kon mos të vantet s'ka pas loj matë mire për neve që aty në skuadr në mal shka s'kina mujtë me vëndej se e kina fitu razorin BMW-n me amar. Pat me këta polica? Ma Lamborghini me. Me Porsche-a me. Kune mirë shetë të nënë që i po mdoket Porsche-në ati Gjermanit me Suza. Që ku mos u gull? Kërë jam dirë që Porsche në vëfë qarë sa ju kërë me shpejt. Pas të korveta të i 4 ti. Të i 2 ti ju kërë AMG-ja. A të i 3 ti. A të i po që ashtu t'i shka. A të ju kërë AMG-ja edhe Lamborghini. Kërë ma shpejt se Lamborghini s'ki pas 420. Bra. Më fitoj kjo averi. Shka kumbo, shka kumbo asë vetë se di. Shumë lërë e kumë qëmë.
Du dash me Gjizu San Andreas, i shok këta San Andreas po s'po bon. Po del diçka pilojës me njerë. Rik be ati. E pa pa kju shokon storion i fmive. I fmive kërra kon si fmi shka kina lujt gëta Vice City, gëta Salam, Need for Speed CSA, 1.6 tash me fol realitetin më s'kum lujt 1.6 1.5 me njerë 1.6 që shumë pak me njerë e kum letë që den e kum letë që den CSGO që tuk me njerë ta krymë që të rejsin edhe ta përfundojmë video që shtarë se kumë leune me njerë 1.6 1.5 me njerë kumë dollë condition 0 pak, shumë pak mas e kina rritë normal nga për nga për ato turnira që mojtë Prizren ta ndrejqim që tuk pak kjerin. Ta fitojmë qat racing edhe mall për qet video. Opa. Opa, policia, dokot. Qëtu e kom, moraj racing. Okej. Me këta venin ku mështu ja, me korvetën, me viperin. Drejti dhe une i 4 të jom. Qysh për përqenë shumë këto video që për i bëjnë a komentime, që kërni në koment. Në mos arroni like, share, koment. Subscribe, shumë në animoni. Sa ma shumë subscribe, a qashtë me shumë giveaway-a. Ju e boni që ato, na ju këthej me njerë. Me dhurat, që një shikua. A e dok bukës veti une, kur me dzonë tyje. Pak pashtë dhe të merë që aty që i shojt astimin merë mesajit që ka me bu këta 500 update-at e reja me kjera të reja, me misionet të reja, me hejstat të reja që apet jom të ikë rrugës krejt për e njegi rrugën, unë e për ikë rrugës shumë i qartë jom tash për i edhe me njerë në një video me bu këta a gjështu që shini të e po edhe për sot 3 video këto shkojnë nesër e premte se të premte nuk gjiroj para dite se shkojnë gjumon me falë masle me njerë në punë edhe edhe gjështu që do premte i bëjë unë e gati pitajt e sose pit markurës video edhe i qes e sot unë e ajtë është sot i bëjë unë e gati për Mo se le. Shala i dyti ta. Bro, i dyti. Yo bastard. Holy shit. What's happening here? Please tell me. Gangnam Style. Opa, marim këm kry. Që kjo qaq për sot shok. Mos arroni me bo like, mos arroni me bo share, mos arroni me bo subscribe. Shijem në video në arshëm që vjen shumë shpejt. Qose ju ka pëlqyni të vërspidi, qose shkojnë viewsat, vazhdojmë me njerë. Më pu që kini. Prit të akshyrim edhe që skenë dvogël edhe pëhina me njerë me me gjiri me të gëtas
Okay, stop, shim, së shpejti. Bu çekeni.